Sot janë bërë 20 vite që kur ndodhi masakra e Reçakut, në të cilën forcat policore dhe ushtarake serbe kryen njërin ndër krimet më të tmerrshme në vend, në të cilën u vran dhe u masakruan barbarisht 45 shqiptar të parmatosur. Në kujtim të kësaj masakre, nën patronatin e presidentit të Kosovës në shtime u mbajt një orë për kujtimore, në të cilën morën pjesë përfaqësues të institucioneve qendrore, lokale, familjar e qytetar të shumtë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, fjalimin e tij e nisi duke e përmendur taksën të cilën qeveria e ka vendosur ndaj Serbisë, ndërsa theksoi se askush nuk guxon të falë tokë të Kosovës për Serbinë. Ne kemi vendosur taksë mallrave serbisë, cilë serbi të kësaj, që e pam dokumentar, edhe të asaj që ende po ka ide qysh me na pengu, qysh me na nalë. Serbia po do në vua antar i besh, edhe i ka dhe nja 3 vjetë. Po ku djeni së dyta, e do në hi Serbia në vej, o mi e na, mos mu pajtu që atëherë. Mos e pranu njohje në reciproke, pra mos harroni nuk jemi edhe na, pa diçka me thonë, nuk kem qenë asë njëherë. Na s'kem thonë nuk shkojmë në dialog, pa u këthy trupat pa jetë. Unë e kom shku, kryetarë qeverie, në 2004, në mërdare, herë në parë kërë e vonë, ko marë trupa pa jetë në një tenë. Kur kush Kosovës nuk ja ka dhonë një certifikat, me i kalzu qysh kanë vdekë që ta njësë. A kjo dash mund ngritë një qërkatë, e posasme, për shenën ma mos rumë që i ka ndohë në herë një historit një regjimit. E kundër da, edhe një për Shqiptarë, edhe një për Kosovën. Të rikur po dojnë, me shtonë mila vetën, duke i ranu Shqiptarë. Nuk shkonë ashtë, du të munalë dikur. Vraj e prej e në lufë, torturov matutje, në fond, hadë e pjede i qokë tokë Serbisë, po në tjerë dikush, kush guzan me adhonë, dhe tjerë tokën e Kosovës dikuj, kush guzan me adhonë, edhe ta shetë që shka me i dalë. Kryetari Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, u shprese Reçaku është sinonim i çmimit të lirisë dhe pavarësisë, derisa në akademin që umbajtë në shtime përmendi edhe dialogun me Serbinë. A shkua të mendojnë para se gjithasht dhe mbi të gjitha për shtetin dhe identitetin tonë. A shkua të për t'ju dhënë fond lojrave në brenda nesh dhe kunder vetë vetës. Sot ne jemi para balafacimit përfundimtar diplomatik me Serbinë. Dhe sfida e këti balafacimi kërkon që të jemi të bashkuar. Kërkon që të mos i bëjmë favore Serbisë me grindjet tona të mbrendshme. Ne hym në dialog për ta finalizuar shëndërtimin ndërkombëtar të Kosovës, për ta marrë njohjen e shtetit të Kosovës nga Serbia dhe antarësimin në organizatën e kombeve të bashkuara. Nuk ka qëllime të tjera për ne dhe nuk e kemi në ndërmend të gabojmë në asnjë hap që do të hedhim përpara. Ata që shohin agjendat të tjera në dialog janë duke gabuar shumë në analizë dhe në veprim politik. Nëse nuk përfshia në proces, ta din se nesër do të jetë vunë. Mençuria pas kuvendit dhe trimëria pas betejës nuk kanë vlerë. I ftoj përsëri që të bëjmë pjesë e kësaj historie që po ndodh, e më të cilën nesër do të krenohen pasardhësit tonë. Ndërsa një koqiri këti organizimi, Naim Ismaili, tha se dhimbja për 45 banorët e masakruar do t'i përcjellë gjithmonë. 20 vjetë kujtime të rënda për humbjen e më të dëshërëve e talë. Kjo dhembje e madhe për gjithë ne që na përcoli për këto 20 vjetë, do të na përcjellë ndër vite. Gjatë gjithë jetës sonë, sepse është obligim për së cilin prej nesh që jo vetëm të kujtojmë, por të nderojmë dhe të çmojmë vlerat dhe idealin për të cilin juam. Ish komandanti zonës operative të nërudimës Shukri Buja tha se masakra e Reçakut ishte pika i kthesës për luftën dhe çlirimin e Kosovës. Reçaku u bë pikë referimi e lëvizjes së diplomacisë ndërkombëtare. Reçaku vuri në lëvizje mekanizmin e madh ndërkombëtar për të gjetur zgjidhje për Kosovën. Reçaku solli konferencën ndërkombëtare të Rambujes, solli intervenimin e NATO-s. Reçaku ishte faktor kyç që solli fundin e luftës lirin e Kosovës. Unë sot ju bëj thirrje përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës
që Reçakun të trajtojmë ndryshe, që të rënët e Reçakut të trajtojmë për meritat veçanta me status të veçantë. Gjatë paraditës së sotme, përfaqësuese institucioneve të ndryshme, atyre politike dhe qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe te kompleksi memorial në këtë fshat.